Shëndetje zoti kryeminister, mirë se erdhën pranë sot. Unë jam Erin Dushaj, kam marrë shkollën e lartë për infermieri të përgjithshme. Kam marrë edhe masterin. Doli dota për me një licencë në Tiranë, provime jam dali pari. Ja arritja ime ishte me sukses. Kam bërë praktikën afër spitalit në Durrës, afër shkolle, ku më dha mundësia. Kam bërë 2 vite praktikë si infermier në qytetin e Bramsurit në urgjencë. Dhe ju kom përgjit çdo lloj pacienti, çdo lloj situate. Unë aktualisht sot jam pa punë dhe kërkoj në qoftë se punë, qoftë se është mundësia. Faleminderit Zot se erdhë kjo rast me fol drejt për drejt me ty. Gjysma e qytetit ose 90% aktualisht unë shkoj çdo ditë aty, kujtojnë se jam punë, po aktualisht unë jam pa punë dhe kërkoj punë, qoftë se është mundësia. Derisa dal unë jam regjistruar edhe në portal. Po datat e portalit nuk kanë dalë akoma. Dhe sa të vinë ajo mundësi për me hinë portal, qofë se na jepet në mundësi për me fillu punë. Faleminderit shumë. Djalin që foli për punën si infermier. Rekrutimi infermierve bëhet për mes portalit. Nuk ka një rrugë tjetër. Ne nuk marim prej vitesh infermier për dore që t'i qojmë në punë. Kjo ndodhte për para, bëj me parti, bëj me krushqi, bëj me rushvet, nuk ndodhë më. Kjo bëhet për mes portalit. Për fatë mirë, ne nuk kemi munges burimesh njërzore, me gjithse ka plot vajza dhe djemë që mbarojnë për infermeri dhe ikin Gjermani, ne nuk kemi munges akoma, dhe tani, kemi në list pritje për punë, mjaftushëm ende. Kështu që nuk e di për çfarë arsye nuk e ke bërë portalin. Momentin, po, në qoftë e regjistruar, ke bërë hapin e parë. Momentin që do bëhet provimi, sepse ky është regjistrimi yt i parë, do marrësh pikët, mbas pikëve, do marrësh edhe vendin e punës dhe jam i bindur që duke qenë këtu, ke shumë shanse që të punosh këtu, sepse nëse do ishe në Tiranë, do kishe më pak, se ka më shumë kandidat për më pak vënde, edhe mund të thoshin në Tiranë që shko punon në Tropoj. Ndërkohë që ti e këtu në Tropoj, qofse do marrësh pikët e nevojshme, do punosh në Tropoj. Dhe kjo gjë do ndodhi sa po të bëhet konkursi, kështu që është punë, nuk e di javësh apo muajsh, po di që ke bërë gjën e duhur që je aty në portale dhe do hysh në punë, patjetër.